Të nderuar televizikues, përshëndetje, mirë se keni ardhur në emisionin Horizont. Në këtë emision do të trajtojmë tematika të ndryshme që kanë të bëjnë me aktualitetin si dhe çështje të ndryshme sociale. Përgjatë puntatës së parë do të flasim për nismën këshilltar të përgjegjshëm dhe llogaridhënës. Çfarë është ky projekt? Për të njohur më në thelb me objektivat çfarë synon ky projekt, un kam të ftuar në studio zonjën Mirjam Reçi, e cila është drejtore e qëndrës së zhvillimit të shoqërisë civile ose e njohur ndryshe si CSDC në Durrës. Zonja Reçi, përshëndetje, mirë se keni ardhur. Panelit ton i shtohet Fadil Reka. Fadil, përshëndetje. Ju jeni monitorues në këtë nismë. Gjithashtu panelit ton i shtohet zonja Jessica Koka. Jessica, përshëndetje. Ju jeni koordinatore e projektit. Përshëndetje dhe mirë se u gjeta. Pa humbur kohë, do ta filloj me ju, zonja Reçi. Si lindi ideja e zbatimit të projektit këshilltar të përgjegjshëm dhe llogaridhënës? Çfarë është ky projekt? Na një më në thelb me të. Sikurse edhe ju e përmendët, nisma është shumë specifike dhe është mbështetur nga Instituti për Demokraci dhe Ndërmjetësim, IDM, me fondet europiane në kuadër të projektit Civilis. Dhe synon që të ndërtoj disa ura bashkëpunimi midis qytetarve të bashkisë Shijak dhe atyre që janë vendimarës në nivel lokal, pra janë këshiltarët. Ajo çfarë jemi nisur ne është fakti që nga vëzhgimet në tërsi, qytetarët jo vetëm në bashkinë Shijak, po dhe në bashki të tjera, kanë një lloj apatie ose indiferencë në raport me vendimarësit e tyre në nivel bashkie. Shpeshherë ata njohin kryetarin e bashkisë dhe ndonjëherë din sikur ai është vendimarës, ndërkohë që këshilli bashkiak ka autoritetin vendimarës, dhe njohin shumë pak këshilltarët e tyre të zgjedhur. Edhe nëse i referohemi faqes së internetit të bashkisë, faqes zyrtare, aty gjen emër mbi emër të këshilltarit bashkiak, gjen partitë nga të cilët ata janë të deleguar ose janë të zgjedhur, janë të emëruar, janë aktivistë, por nuk gjen asgjë për aktivizimin e tyre. Dhe në këtë pikë vështrim ka një hendek midis njohurive të qytetarëve në raport me cili është konkretisht i zgjedhuri në këshillin bashkiak, në nivelin e pushtetit lokal, vendimarrësit e tyre dhe çfarë aktiviteti bëjnë ata. Pra përgjatë 4 viteve që është mandati i një këshilltari bashkiak, i cili është parlamenti i vogël i bashkisë në raport me qytetarët, shumë pak dihet për veprimtarinë që bëhet. Dhe nisur nga kjo mundësi e mirë, ne pam me interes që të vëzhgonim nga afër monitorimin e këshillit bashkiak dhe të shikojmë dhe të bëjmë të hapur për publikun dhe të bëjmë transparente për publikun aktivizimin konkret të çdo të zgjedhuri në këshill bashkiak i cili përfaqëson interesat e qytetarëve dhe konkretisht të vihen jo në konkurrencë, po të vihen në transparencë se sa ata angazhohen dhe kjo të jetë publike dhe të jetë e servirur për individët, pra për ata që janë qytetarë të bashkisë. Të mos harrojmë që bashkia e Shijakut ka 14.000 banorë, sigurisht është pjesë e reformës administrative sepse ka edhe 3 njësi administrative dhe 25 fshatra, dhe është një sfidë shumë e madhe që edhe qytetarët që jetojnë në qendër të bashkisë, por edhe ata që jetojnë në skajet e bashkisë, në 3 njësitë administrative, në 25 fshatrat, të jenë të informuar për aktivitetin që kanë ose aktivizimin që bëjnë këshilltarët e tyre për vendimet që marrin, për iniciativat që sjellin, për gjërat e reja që rekomandojnë, pra çdo gjë të jetë llogaridhënëse dhe transparente. Me qartë. Jessica, ndryshe nga projektet e tjera ku ju keni qenë pjesëmarrëse, çfarë sjell ky projekt? Çfarë sjell projekti këshilltar të përgjegjshëm dhe llogaridhënës? Ndryshe edhe nga nismat e tjera, kjo nismë është grupi punës që punon konkretisht në teren janë vetë banorët të Shijakut. Është një grup të ri, cilët në mënyrë vullnetare janë përfshirë në këtë nismë dhe është po ky grup i cili monitoron çdo herë këto mbledhje. Po ajo çfarë është rëndësishme se qëllimi i këtij projekti është që dhe pasi të përfundoj, por ne ky grup të monitorimit së bashku dhe me personat e tjerë që janë po banorë të bashkisë së Shijakut ta vazhdojnë këtë nisë. Pra nuk është nevoja të kemi një nxitës nga jashtë, por të vazhdoj sërish kjo nisë, pra që ky grup pune banorë të tjerë të jenë aktiv në mbledhjet e këshillit bashkiak. Ti ato tashmë të kërkoj vet informacionin në lidhje me performancën dhe aktivitetin e këshilltarëve të tyre. Gjithashtu ky projekt synon që të rrisë performancën
ose më saktë synon që të rrisë më shumë informacionin tek banorët në lidhje me performancën e qytet e antarëve të këshillit të tyre, por mbi gjitha synon që të rrisë dhe komunikimin, pra të mundësoj komunikimin midis banorëve dhe antarëve të këshillit. E kuptoj. A mund të flisni pak më në detaje për punën e bërë nga ana juaj në bashkinë Shijak? Ky projekt ka filluar që në maj të vitit 2017 dhe do të vazhdoj deri në prill të 2018-s. Në fillimet e tij, 2 muajt e parë, konkretisht në muajt maj dhe qershor, është bërë trajnimi këtij grupi të rinjve, të cilëve është shpjeguar e gjithë procedura e punës. Dhe në muajin qershor, po ky grup i punës ka marrë në intervistë të gjithë këshilltarët. Konkretisht në intervistë janë pasuruar karakteristikat kryesore të këtyre këshilltarëve. Duhet dhe t'i falenderojmë nga njëra anë sepse kanë qenë mjaft bashkëpunues këshilltarët dhe kanë qenë të hapur për çfarë do lloj pyetje që ne kemi bërë dhe absolutisht nuk kanë refuzuar. Konkretisht puna ka filluar në Korrik ku në çdo fund muaj, data në fakt nuk është fikse, kjo përcaktohet çdo muaj, ka filluar dhe monitorimi i mbledhjeve. Gjatë mbledhjes, secili antar i grupit, ne jemi rreth 7 persona, ka një detyrë specifike. Dikush merret me regjistrimin e mbledhjes, dikush tjetër merret me lispërzencat e këshilltarëve apo dhe lispërzencat e personave të tjerë që janë pjesë e stafit të bashkisë. Dhe detyrat e tjera specifike, por që këto alternohen çdo muaj. Me qëllim që çdo herë të sillim një risi të ri dhe një produkt edhe më të ri çdo muaj, pra mos të bëhet diçka monotone në këtë nismë. Pastaj gjithë ky material që ne mbledhim është analizuar, konkretisht është transkriptuar më parë dhe pastaj është analizuar konkretisht sa herë kanë folur këta këshilltarë, çfarë temash kanë propozuar, sa aktiv kanë qenë. Dhe gjithë puna përgjatë muajit korrik dhe deri në dhjetor të 2017-s është pasqyruar në këto kartat e raportit. Këtu dhe këtu tregohet jo vetëm numrat e kontaktit ku ne mund i kontaktojmë këshilltarët, por dhe performanca e tyre përgjatë periudhës korrik dhjetor për 2017. Gjithashtu ne kemi dhe faqen e webit ku mund t'i gjejmë këto informacione, personat që nuk mund të ndot i kin fizikisht këto karta, mund t'i gjejnë dhe mund t'kin akses në faqen tonë të internetit ku janë të gjitha çfarë është printuar është e raportuar këto informacione në internet. Pasi të kemi printuar këto karta, më 28 janar të këtij viti, kemi mbajtur një aktivitet në qendër të Shijakut ku donim ti ishim më prezent për t'i dhënë informacion banorëve. Po, për këtë faktikisht Jessica doja që të fliste më gjerë. Fadil, ju jeni monitorues në teren dhe sigurisht që keni qenë edhe monitorues në mbledhje të ndryshme të Këshillit Bashkiak të Bashkisë Shijakut. Ju lutem na sillni eksperiencën tuaj pikërisht në ditën e hapur që është mbajtur në Bashkinë Shijak, por edhe në mbledhje të ndryshme të Këshillit. Dita e hapur e mbajtur në Bashkinë Shijak u organizuar në qendër të qytetit. U mendua që të organizohet ditën e djerë, pasi siç dihet, sipas zakonit, në Shijak që nga viti 1924 zhvillohet pazari ditën e djelë dhe njerëz nga gjithë rrethinat mblidhen dhe diskutojnë, blen marrë të ndryshme në treg dhe e u parë syshme duke qenë se duke qenë një akumulim popullsie, ne të spaloshim aty të spaloshim domethënë gjithë ato shka kishim arritur gjatë kësaj periudhe. Njerëzit fillimisht u shfaqën pak të ndrojtur, nuk ishin mësuar me nisma të tilla, pak si të tërhequr, por më pas kur ne filluam të shpjegonim secili se çfarë kishte kjo nisë, çfarë përmbante, si ishte organizuar, ato u shprehen të kënaqur dhe na falënderuan duke thënë që në grup të rris po bën diçka të bukur për Shijakun dhe diçka të mirë. Edhe ne u ndjem të kënaqur nga kjo anë, sepse ishte një vlerësim për punën tonë, domethënë. Sepse kjo është fundja që ne kërkojmë, të sjellim një ndryshim, jo vetëm për Shijakun, por edhe që ky ndryshim të shtrihet edhe më tej në Shqipëri, që këshilltarët të mos shihen vetëm si njerëz që mund të bëjnë një mbledhje, por të japin edhe llogari për këtë mbledhje. Dhe ky ishte qëllimi i gjithë aktivitetit, që njerëzit të njiheshin, të informoheshin, dhe mbi të gjitha edhe puna jonë të dilte në pa. Jessica, përgjatë kësaj nisme, ju jeni takuar me qytetarë të shumët në bashkinë e Shijakut. Mund na sillni pak reagimet e tyre, çfarë kanë thënë për balljush? Kjo pyetje vlen edhe për ju, Fadil.
Ju, Jessica, si fillim? Pas aktivitetit që ne mbajtëm në Shijak, në fakt aktiviteti ka zgjatur pothuajse edhe një javë më mbrapa, kur secili antar ka marrë një zonë të përkatëse dhe kemi ndarë 25 fshatrat për fillim qytetin e Shijakut duke shpërndarë ato kartat e raportit. Në fillim reagimi i njerëzve fakt ishte mjaft skeptik. Normalisht kjo vjen dhe nga mungesa informacionit. Ishin skeptik dhe që në momentin që përmendë fjala Këshilli Bashkiak largoheshin. Por pastaj kur shikonin që ne grupi të ri veçërisht nuk tërhiqeshim, mundonim t'ia shpjegonin edhe me fjalë të thjeshta, mundonim t'ia shpjegonin që ishte diçka për të mirën tonë. Fundja fundit nuk humbisnim asgjë sikur të dëgjonin 5 minuta. Dhe pastaj ajo çfarë vure ishin që banorët e tjerë që kishin dëgjuar fjalë nga njëri tjetri vinin dhe na pyesnin vet pastaj çfarë përmbanin ato karta ose si mund kontaktoj ose si mund vijon tek mbledhja e radhës. Kjo është diçka pozitive për ne sepse filluan ato reagimet e para dhe shpresojmë shumë që këto reagime të bëhen realitet, pra që në mbledhjet e ardhshme të jenë vetë banorët prezent në mbledhjet e Këshillit Bashkiak. Sepse këto mbledhje, vendimet që merren janë për banorët, kështu që banorët është e drejta e tyre të jenë pjesë e këtyre mbledhjeve. Por nuk e ngritën banorët zërin e tyre, nuk mund të do që këshilltarët vijnë derë në derë dhe të dëgjojnë problematikat, por duhet të jenë banorët ato që të ngrihen dhe të shkojnë. Base, nuk po them që të jenë prezent në çdo muaj apo çdo herë që ka mbledhje, po sikur të paktën një herë në 3 muaj gjen një kohë lirë, të organizojnë, vinë të dëgjojnë këto vendime. Është për të mirën e banorëve. Kjo nuk është vetëm për banorët të Shijakut një problematikë në fakt, kjo është për të gjithë ne shqiptarët. Mungesa e informacionit, janë shumë gjëra të tjera që na pengojnë që ne të marrim atë vullnetin dhe dëshirën për ditë më shumë dhe për të shkuar në këto mbledhje të Këshillit Bashkiak. Do doja edhe opinionin tuaj, Fadil, në lidhje me përkaj kësaj pjese, njerëzit ishin shumë të painformuar, domethënë për këshilltar. Ato nuk dinin sa këshilltar kishte Bashkia e Shijakut, kush ishin këto këshilltar. Çfarë ishte punë e tyre në Këshillin Bashkiak. Funksionin. Madje ato supozonin ajo që Këshilli Bashkiak nuk mblidhet ndonjëherë. E shikonin si diçka që është në letra, por nuk mblidhet. Dhe nuk e dinin që mbledhjet ishin të hapura. Sepse në mbledhje të Këshillit Bashkiak mund të shkojë çdo person, çdo njeri i komunitetit dhe të shkojë atje të paraqesë shqetësimin e tij nëse dëshiron ta paraqesë në mënyrë direkte. Ose mund të kontaktojë një nga këshilltarët. Dhe reagimi i tyre ishte i çuditshëm, domethënë se shikonin listat pasi kishin lexuar evidencat, vërenin që këtë ndonjë person mund ta kishte në lagje, por nuk e dinin që ishin këshilltar bashkiak. Dhe ky, domethënë, ishte diçka e mirë për ne, sepse ato u informuan. Dhe në momentin që marrin informacion, mund ta adresonin te këshilltari bashkiak për problematike që mund të kenë në lagje në komunitetin e tyre përreth. Por edhe vetë problematiket personale që mund të ketë një person që lidhet me komunitetin. Dhe për sa i përket pjesës tjetër, edhe iniciativa u prit shumë mirë nga banorët, pavarësisht skepticizmit të fillimit, siç është zakon për çdo shqiptar, por ato e pritën shumë mirë dhe u shprehen mirëkuptues. Madje kanë filluar të ndjekin edhe takimet e Këshillit Bashkiak, një pjesë e tyre. Po, patjetër Mirjam, doni të shtoni diçka? Po, në bimësi të asaj çfarë Jessica edhe Fadili përmendën, sepse ata janë më në terren dhe në lidhje me qytetarët të drejtë për drejtë. Unë disha të shtoj që kartat e raportimit, mbase janë të reja si mekanizmat përdoren në Shqipëri, por në Europë dhe më gjerë përdoren gjërësisht. Për të bërë atë ndërlidhjen midis të zgjedhurve publik dhe atyre që janë qytetarë dhe në emër të tyre çohen interesat dhe merren vendimet. Sapo e përmendën edhe parafolësit që grupi i të rinj dhe është monitorues në Këshillin Bashkiak. Dhe duke filluar nga korriku deri në dhjetor të 2017-s, Bashkia Shijak është mbledhur 4 herë në 4 muaj, gjë që është periodikisht shumë e pritshme dhe normale frekuenca me të cilën ata janë mbledhur. Dhe edhe prania e të rinjve në Këshillin Bashkiak si vëzhgues, si monitorues, zbardhës të vendimeve që aty merren ose debateve të çdo këshilltari bashkiak dhe çfarë ata shtrojnë, është një risi në një bashki të vogël, në një qytet të vogël. Rrallë kemi parë në bashki që të shkojnë qytetarë dhe në bazë të ligjit të informimit të kërkojnë të drejtën të zbatojnë të drejtën e tyre për informim. Dhe rrallë kemi parë që shumica e bashkive të ftojnë dhe të njoftojnë në advance qytetarët për mbledhjet ose mbledhjen e radhës apo rendin e ditës të zhvilluar në një mbledhje të Këshillit Bashkiak. Kështu që nuk është vetëm për të rinjtë që ata janë pjesë e nismës tashmë dhe më vonë do vazhdojnë ta monitorojnë Këshillin Bashkiak të tyre, por çdo qytetar ka të drejtën dhe është brenda lishmërisë që her pas here të shkojë, paraqitet tek Këshilli Bashkiak i vet, sa herë merr vesh
që ka një mbledhje për të informuar. Mund të jetë seancë dëgjimore, mund të jetë në rolin e tij si dëgjues, por mund të jetë edhe në rolin e tij si kërkues i drejtpërdrejt, nëse do marr leje më përpara për të ndërhyrur në rendin e ditës ose nëpërmjet këshilltarëve të zgjedhur të shtrojë një çështje. Sepse ne e dimë që në këshill bashkiak merren vendime për shpenzimin e fondeve në raport me infrastrukturën shkollore, infrastrukturën në qytet, zhvillimin bujqësor, zhvillimin ekonomik. Pra janë fonde të taksapaguesve shqiptar dhe fonde të vetë pushtetit qendror, po edhe pushtetit lokal, të cilat zbatohen, pra shpenzohen. Dhe kjo është një domosdoshmëri e qytetarëve që duhet jenë të pranishëm për të parë se sa transparente është vendimarrja në raport me aspektin ekonomik, do të thotë parat e tyre. Nëse deri tani ka pasur apati qytetare, është momenti që të lëvizin gjërat dhe jo vetëm të rinjtë theksoj, po çdo grup interesi, mund të jenë biznesmen, mund të jenë njerëz të papunë, mund të jenë pensionistë, mund të jenë grupe individësh që kanë një status të caktuar, të cilët her pas here ta quajmë një event social, ta quajmë një aspekt të drejtës së tyre, duhet marrin pjesë në këshillin bashkiak atje ku merren vendime, në mënyrë që jo vetëm të njohin kush është atje dhe përfaqëson interesat e tyre, por edhe të ngrenë zërin për interesat e komunitetit që ata bëjnë pjesë. Qartë. Jessica, sapo ka përfunduar faza e parë e kësaj nisme, tashmë jemi në fazën e dytë në Mosgaboj. Çfarë pritet të ndodhë përgjatë kësaj faze? Në fazën e dytë pritet që të bëjmë disa forume, ku të mundësim takime midis këshilltarëve dhe banorëve, specifike për çdo zonë, do më thonë se cili përfaqësues i çdo zone do mundësim takime me banorët. Dhe këtu në fakt fokusi nuk është këshilltari, këtu në fokus është banorët. Banorët po nuk janë prezent, duhet jenë me dojmos, do më thonë prezent, sepse aty duhet dëgjohet zëri i tyre, por nuk erdhën banorët. Në këto forume nuk mund të themi dot që ne kemi realizuar ato çfarë quhet qëllimi ynë në këtë rast. Prandaj të doja shumë që në këto forume banorët të jenë shumë prezent dhe të ngrenë zërin e tyre problematikat që ato kanë. Se prandaj ne po mundsojmë që këto banorë të njohin këshilltarët e tyre, por dhe këshilltarët të njohin problematikat e banorëve e komunitetit. Më gjarë. Okay, faleminderit Jessica. Miriam, faktikisht ky projekt apo kjo nisëm synon që të rrisë aksesin në informacion në rreth performancës së këshilltarëve si dhe mundësinë për ndërveprim me këshilltarët. Jessica, faktikisht kjo pyetje vlen edhe për ju. Sa keni arritur të realizoni këto objektiva dhe vështirësitë që keni hasur? Ndikimi nuk mund shikohet tani drejt për drejt, se jemi ende në fazën e zbatimit, jemi në fazën e dytë, deri kur projekti të mbyllet dhe nisma të marrë fund. Ndikimi mund vazhdoj edhe më tutje. Ajo çfarë është sfidë, në fakt ka të bëjë me informimin dhe aksesin në informacion. Informacionin mund të gjesh edhe në faqen e internetit bashkisë, pjesë të informacionit të nismës dhe iniciativës ne kemi hedhur edhe në faqen e internetit të hapur për këtë projekt dhe kemi hedhur të gjithë materialet që janë në kartat e raportimit dhe vëzhgimet tona janë të hedhura për çdo këshilltar bashkiak në faqen e internetit të projektit. Mirë po, vetë qytetarët ne e dim që përdorimin e teknologjisë e informacionit shpeshere kanë për informacione që nuk kanë vlerë, krahasuar me informacionet që kanë ndikim në jetën e tyre, në cilësinë e jetës së tyre. Kështu që ne këtë sfidë kemi hasur sepse shpeshere informacioni servirur nga teknologjia nuk na ka hyrë në punë për kategoritë të caktuara të popullatës. Ndërsa nga ana tjetër, sikurse edhe parafolësit u shprehën, forumet që janë të drejtë për drejta, që përballin të zgjedhurit në pushtetin lokal me qytetarët do jenë një mjet i mirë për të marrë më tepër informacion. Të mos harrojmë që puna që ne bëjmë nuk është vetëm seriozitet, të themi, ose angazhim, ose çfarë ne konsiderojmë të rëndësishme në shoqërinë civile. Nga një aspekt tjetër, kjo është edhe detyrimi i pushtetit lokal, transparenca dhe llogaridhënia. Pra, dashje pa dashje, ne po bëjmë edhe një punë që Bashkia e Shijakut mund ta proklamojë si rezultat të vetin në raport me qytetarët. Pra, në vetvete po i nxisim që të japin llogari dhe të tregojnë transparencë maksimale në një bashki të themi të nivelit të dytë, një bashki e vogël. Por ne dim që demokracia ndërtohet edhe në bashkitë e vogla, jo vetëm në bashkitë e mëdha, prandaj e kemi marrë këtë lloj sfide. Pra këto janë disa nga të themi
vështirësit ose sfidat që ne po hasim dhe që shpresojmë që edhe sfida tjetër e qëndrueshmërisë është për tu parë. Pra në mbyllje të kësaj nisme, sa qytetarë do shkojnë të vijojnë të monitorojnë mbledhjet e këshillit bashkiak, sa ata do të bëjnë kërkesa te këshilltarët për ta ngritur në mbledhje çështjet të tyre, sa do zgjerohet grupi i të rinjve me kategori të tjera moshash, profesionesh, statusesh për të marrë pjesë dhe për të monitoruar mbledhjet. Pra këto janë aspekte që ngelen për të konsideruar më vonë, por ne në nisma të tilla dhe iniciativa të tilla kemi detyrimin që të sjellim këtë risi, të sjellim këtë mekanizëm, të sjellim këtë instrument që është karta e raportimit. Pastaj varet nga vullneti i qytetarëve, nga ndërgjegjësimi i tyre, varet nga vetë bashkia sa do ta ketë brendësuar këtë lloj informacioni dhe këtë lloj kulture pune për ta vijuar. Përsëri e theksoj që kartat e informacionit, kartat e raportimit që ne përdorim, janë shumë të thjeshta, shumë të kuptueshme për secilin qytetar që arrin t'i lexoj dhe janë shumë të kategorizuara informacionet. Pra aty gjenden të dhënat për secilin kandidat, të dhënat për secilin këshilltar, partia nga ata që ata përfaqësojnë, sa herë kanë marrë pjesë në mbledhjet e këshillit bashkiak, sa herë kanë marrë fjalën, kur e kanë marrë fjalët, çfarë kanë thënë. Dhe këto janë detaje mjaft interesante. Këto janë detaje shumë interesante që secili kur informohet kupton kandidat, këshilltarët e cilës parti janë më aktiv, këshilltarët në cilën fush janë më aktiv, çfarë çështjes kanë ngritur dhe çfarë çështjes kanë zgjidhur dhe çfarë vendimesh janë marrë bazuar mbi debatet që janë bërë në një këshill bashkiak. Pra çdo qytetar e kupton vetë duke lexuar një broshur që është një kartë raportimi se çfarë debatesh janë bërë edhe nëse nuk ka qenë vetë fizikisht për të monitoruar mbledhjen. Pra ka shumë forma informacioni nëpërmjet internetit, nëpërmjet të që një drejt për drejt në këshill bashkiak gjatë mbledhjes ose gjatë leximit të kartave të raportimit. E qartë. Jessica, ju si koordinatore e kësaj nisme, mund na flisni pak për vështirësitë që keni hasur? Vështirësia më e madhe për ne ka qenë pikërisht pra skepticizmi nga ana e banorëve. Dhe një tjetër vështirësi për ne është që ky informacion të depërtojë të secili banor, jo vetëm tek ato persona që kanë akses të lundrojnë pa në internet apo të përdorin këto kartat, po flasim për konkretisht për moshën e prindërve për të gjyshërve tanë që ndoshta nuk e kanë këto mundësi. Dhe ne jemi munduar që këto informacion të shkojë tek secili, sepse secili është një banor dhe secili ka të drejtën dhe secili nga këto ka përgjegjësi njëkohësisht që të marrë pjesë në këto mbledhje të këshillit bashkiak. Kjo mund të quhet sfida më e madhe për ne, është pikërisht skepticizmi nga ana e qytetarëve, të cilët për shkak të mungesës informacione, por edhe sepse një projekt i tillë nuk është bërë më parë. Ky është një nismë e cila po realizohet për herë të parë në Shqipëri. Dhe normalisht si çdo gjë që nis për herë të parë ka këtë pjesën e mosbesimit, korreksia, dhe ne shpresojmë shumë që në fund të këtij projekti qytetarët tashmë ta marrin vetë nismetin në dorë dhe ne të jemi një nxitës shumë i mirë për këto. Na mbajnë vend gjithmonë si një nxitës mjaft e mirë, jo vetëm për qytetarët në bashkinë e Shjakut, por edhe në bashkitë të tjera. Faleminderit. Miriam, një pyetje për ju. Ky projekt faktikisht adreson probleme që hasen në të gjitha bashkitë e vendit tonë. A mendoni se kjo lloj metodologjie që ju keni zbatuar duhet të aplikohet edhe në bashkitë të tjera? Si e gjykon? Pa dyshim, metodologjia është e thjeshtë dhe e kuptueshme, ka shumë rëndësi edhe në cilën bashki e zbaton, sepse mund të modifikohet sipas karakteristikave të komunitetit, të zonës, të tipareve të vetë strukturës bashkisë. Pra mund të ketë modifikim, nevojë për modifikim, por mënyra se si vepron si mekanizëm është totalisht i thjeshtë, mbështetet mbi bazë ligjore, drejta e konsultimit publik, e drejta e informimit të qytetarëve. Përfshin interesat të dy palëve, edhe atyre që janë vendimarës të nivelit lokal, edhe të qytetarëve që kërkojnë informacion dhe transparencë dhe llogari ndaj të zgjedhurve të tyre, por të mos harrojmë që do mobilizim dhe energji të vazhdueshme dhe do një koncept të tillë që nëse qytetarët nuk e ngrenë zërin dhe nuk kërkojnë transparencën dhe nuk kërkojnë të dinë detaje për vendimarrjen, atëre gjërat vështirë të ndryshojnë. Të mos harrojmë që janë 4 vjet dhe ne themi 4 vjet kalojnë shpejt dhe këta përfaqësues partive politike vinë prapë për të kërkuar votat, qoftë në zgjedhjet parlamentare, qoftë në zgjedhjet lokale. Dhe nëse
qytetari nuk është informuar, nuk është për fajt të politikës dhe të vendimarrëse. Mund tjetë edhe për fajt të qytetarit, që 4 vjet ka qëndruar pasiv, 4 vjet nuk e ka shfrytzuar të drejtën e informacionit, 4 vjet nuk ka jo trokitur, po hyr pa trokitur në derën e bashkisë dhe këshillit bashkiak për të monitoruar, apo në 4 vjet nuk e ka ngritur një çështje nëpërmjet kanaleve ligjore ose të drejtës që ai ka për të kërkuar këtë informacion. Nëse gjërat nuk do të ndryshojnë me këtë frym, nuk shohim mundësin për një situatë tjetër, për një situatë transparence. Nëse ky mekanizëm do të siguroj një bashkëveprim më të fort midis qytetarit dhe të zgjedhurve të ti, qoftë në përmjet instrumentit të kartave raportimit, qoftë në përmjet instrumentit të monitorimit të këshillit bashkiak drejt për drejt, qoftë në përmjet instrumentit të themi dërgimit të një letre në këshillin bashkiak për të informuar për një shpenzim caktuar publik e tjerë, këto janë forma të transparencës dhe të kërkesës për informacion që duhet t'i shfrytëzojë qytetari i çdo bashkie në mënyrë që të sigurojë një transparencë dhe llogaridhënie më të lartë, në një nivel më të lartë nga të zgjedhurit vendor. Dhe së fundmi, pyetja vlen për të tre të ftuarit, një mesazh për qytetarët e bashkisë së Shijakut, për të gjitha ata të cilët nuk janë njohur me këtë nismë, por kanë fatin të njihen nëpërmjet emisionit Horizont. Atëherë për gjithë ato banorë që nuk janë njohur akoma, ato mund të na ndjekin në faqen e webit tonë, por gjithashtu ne do jemi akoma në terren, në monitorim. Ato mund të adresohen edhe tek ne për informacione të mëtejshme rreth nismës dhe cilët janë qëllimet e nismës. Por duhet të ndalemi edhe tek diçka që banorët duhet të jenë më kërkues. Ato duhet të jenë më kërkues ndaj qytetarëve dhe ndaj këshillit bashkiak në përgjithësi, sepse kështu mund të vijë një ndryshim edhe për Shijakun, se është një zonë e vogël me pak banorë, jo shumë e madhe, dhe që të vijë një ndryshim për të gjithë këta banorë, ato duhet të jenë kërkues në qëndrimet e tyre për të ardhmen dhe pse jo, mund të paraqiten edhe sa më shpesh në takimet e këshillit bashkiak. Qoftë edhe vetëm për të dëgjuar ose edhe për paraqitur shqetësimet që mund të kenë. Jessica, një mesazh nga ana juaj për të gjithë banorët e qytetit të Shijakut? Për të gjithë banorët e qytetit të Shijakut, unë do i them që të jenë më aktiv, të ngrenë më shumë zërin e tyre, si ato që kanë informacione rreth kësaj nisme, por dhe ato që nuk kanë shumë informacione, të jenë bashkë me ne në këto forume që ne do të mundësojmë në fazën e dytë të këtij projekti, gjithashtu të jenë me ne gjatë mbledhjeve të këshillit bashkiak, por dhe në faqen tonë të webit. Faleminderit Jessica. Miriam, diçka të fundit për të shtuar dhe një mesazh sigurisht për banorët e qytetit të Shijakut, të cilët ende nuk janë njohur me këtë nismë. Unë i bashkohem thirrjes që bëri Jessica dhe Fadili, pra i ftoj dhe i rekomandoj të gjithë banorëve të Shijakut, të bashkisë Shijak dhe çdo bashkie tjetër që të jenë më aktiv në raport me vendimarrësit e tyre, sepse sikurse e theksuam edhe më përpara, interesi dhe informimi do ta sjellë ndryshimin. Apatia nuk sjell ndryshim. Miriam, të theksojmë diçka. Kjo nismë vjen për herë të parë në qytetin e Shijakut, apo jo? Jo vetëm në bashkinë e Shijakut, sepse duhet pasur parasysh që kjo bashki është e vakët në kuptimin e shoqërisë civile. E mira do ishte që përveç CSDC-s të kishim shoqëri civile dhe aktivitete të OJF-ve lokale, por është sigurisht për herë të parë dhe ndoshta është një model i mirë se si shoqëria civile mund të aktivizohet më tutje dhe të tilla nisma të çojë më përpara me nisma të tjera akoma edhe më të komplikuara ose me objektiva akoma më ambicioz. Por nuk është vetëm për bashkinë e Shijakut, ndër të gjithë bashkitë në Shqipëri që ne njohim, është ndër iniciativat e ralla që përdor kartat e raportimit për të sjellë në nivel transparence veprimtarinë që kryen këshilltarët bashkiak. Faktikisht nuk e din në më lejohet të shtoj diçka, po në momentet që unë i hodha një sy broshurës, pash që shumë antarë të këshillit bashkiak të bashkisë Shijakut nuk kishin marrë pothuajse fare pjesë në mbledhje të ndryshme të bëra nga këshilli bashkiak. Ose shpjegot, ose nuk kanë ngritur asnjëherë. Ndoshta edhe kjo lloj transparencë është një lloj nxitje për vetë qytetarët bashkiak që të fillojnë edhe të flasin kur janë në ambientin ku duhet folur. Le ta quajmë këtë një sfidë edhe për ata që vetë janë të zgjedhur, që vihen në pozita pune kundrejt qytetarëve kur kuptojnë se po monitorohen. Sepse apatia e atyre që janë këshilltarë ndonjëherë vjen edhe për faktin se dinë që
qytetarët nuk janë të vëmendshëm ndaj tyre. Dhe ky lloj mekanizmin që ne e përdorim kur ata vijnë në dieni të veprimtarisë së tyre që është i hapur për publikun, vetvetiu mendojmë që i vënë në pozita pune dhe në pozita aktivizimi më tepër se sa më përpara. E qartë. Faleminderit për prezencën tuaj, nuk e di nëse keni për të shtuar diçka. Ne kemi ardhur në fund të emisionit Horizont. Miran, dëshiron të shtosh diçka përpara se ta mbyllim? Desha të falenderoj veçanërisht Adria Televizion, si televizion lokal që na është gjendur sa herë ne kemi pasur qoftë ditët e hapura, qoftë aktivitete të cilat do duhej t'i transmetonim dhe t'i ndanim me publikun, është vërtet për t'u lavdruar misionin që ju keni dhe brenda mundësive që ju keni, fakti që i gjendeni të çdo lloj aktiviteti që ne organizojmë dhe çdo lloj misioni që ne duam të përcjellim. Faleminderit ju për bashkëpunimin. Jessica, nuk e di nëse ke për të shtuar diçka në lidhje me këtë nismë. Do shtoja vetëm faktin që grupi i punës po punon shumë fort për të arritur qëllimin e këtij projekti, dhe po më gjithë në rastin që t'i falenderoj për bashkëpunimin e tyre, sepse nuk është lehtë marrësh një nismë të tillë në një vend ku ne jemi vetë banor dhe na njohin dhe është dyfish përgjësia jonë që ta çojmë deri në fund të nismës, është dyfish përgjësia jonë që të arrijë qëllimi final dhe kryesor i këtij projekti. Fadil, diçka nga ana juaj, diçka të fundit përpara se ta mbyllim? Do të falenderoj grupin e punës, pasi me ato jemi çdo mbledhje monitorojmë, por edhe CSDC-n, e cila na dha mundësinë që të bëjmë diçka ndryshe dhe të bëjmë diçka në të mirë të komunitetit. Faleminderit që na njohët më në thellësi me këtë nismë për të gjithë ata të cilët nuk ishin të qartë se çfarë përmbante ky projekt, tashmë besoj janë deri diku të qartësuar. Teleshikues të nderuar, kemi arritur kështu në fund të emisionit Horizont. Kemi folur për këshilltarët të përgjegjshëm dhe llogaridhënës. Unë ju lë takim të martën që vjen në të njëjtën orë, deri atëherë miru takofshim.